Pavarësisht krizës së shkaktuar në vend nga djegja e mandateve të opozitës, Partia Socialiste vijon përgatitjet për zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Këtë herë Taulant Balla është ndalur në qarkun e Beratit, nga ku ka ripërsëritur qëndrimin e mazhorancës. Jemi sot para socialistëve të Beratit për t'u thënë që ne nuk kemi në plan të dërishëm. Ne nuk kemi në plan të ndajmë përsëri qeverin me Lulin, se Lulin nuk fiton dot zgjedhjet. Se kjo është pa imagjinueshme. Ne duam të përballemi me PS-n, po PS-ja mos ketë Tiranë. Kjo nuk ka kuptim. Kjo është e papranueshme, e prandaj sot e gjithë ditën, e na sot e deri 2021-shin, edhe pas 2021-shit, ne do jemi qeveri, Luli nuk e di ku do jetë. Sallam. Duke u ndalur tek protestat përpara parlamentit, Balla kishte vetëm një paralajmërim për opozitën. Mos guxoni të bllokoni rrugën evropiane të Shqipërisë. Përballja me drejtësinë nuk ju shpëton pavarësisht se çfarë skenarësh mund keni dhe kush guxon godas institucionet. Të dëmtoj demokracinë në Shqipëri, të dëmtoj ardhmën tonë evropiane, do të marrin dëshkimin që meriton. Kreu i grupit parlamentar socialist ishte shoqëruar në të takime nga drejtuesi politik i qarkut Berat Blendi Klosi, si dhe kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Beratit Ervin Demo.